Ashtusia dhe reprezentacionet të ndërkombëtare dhe Kosova në fund të marsit do të nisërinë ndeshjeve për këtë vit. Përballë reprezentacionit të Kosovës, dy klube të fuqishme të futbollit gjerman. Më 24 mars Kosova përballi ish kampionit gjerman dhe finalist të Ligës së Kampionëve, Eintracht Frankfurt, në qytetin në cilin kosovarët janë të shumtë. Biletat për këtë takim mund të blihen në Bockenheimer Turm, Bockenheimer Warte. Pas ballafaqimit me Eintrachtin të përzgjedhurit të Albert Bunjaku do të përballen me kampionin e katër fishë të Gjermanisë me skuadrën që ka shumë traditë e cilësi, Werder Bremen. Takimi me Werderin do të zhvillohet më 27 mars në Northolm, kurse biletat mund të blihen në Neuenhausenstrasse. Pra, bashkëdhëtar, e jani të përkrahni reprezentacionin e vendlindjes dhe vendit tuaj, Kosovën.